Në qarkun e Korçës, kohët e fundit kanë qenë prezente rastet e ngacmimeve dhe abuzimit me të miturit, një vepër penale e dënueshme sipas ligjit. Rasti më i fundit ka ndodhur në Maliq, ku një shtetas 43 vjeçar akuzohet për abuzim seksual me një shtetase të mitur 16 vjeçe. Avokati Esmeral Xhafa thotë se veprat të tilla kryen kryesisht nga shtresat e ulta, por është një fenomen shqetësues që më shumë se sa një vepër penale duhet të trajtohet në aspektin social. Një problem i njerëzve të cilët nuk kanë, të themi, kulturë, nuk kanë arsim, vjen kryesisht nga shtresat të cilat janë shtresat të ulta të shoqërisë tonë dhe kryen këto lloj veprimesh të cilat janë veprime, do thoja, makabre, pasi pasojat që len janë të pashërushme. Xhafa shton se nuk përjashtohet mundësia që këta persona që kryejnë abuzime të ripërsëritin ato. Edhe si kur ta dënosh me burgim 20 vjet, ai përsëri, në qoftë se nuk trajtohet nga pjesa e mendjes që të kuptoj se çfarë veprime shkryen, që të kuptoj se cilat janë veprimet kriminale të tij, ai përsëri do sjelli të njëjtat pasoja, pasi kemi patur raste që kanë përsëritur të njëjtën gjë edhe pas daljes nga burg. Sa i takon rastit të fundit, hetimet vijojnë për dokumentimin e plotë të rastit dhe kapjen e autorit të dyshuar.